Fermier, kërkoni cilësi, garanci siguri? Përfitoni sa më shpejt nga teknologjitë e reja të John Deere. Jetë gjatësi, manovrueshmëri, konsum minimal nafte dhe garanci deri në 3 vjet. Pranë kompanisë son Autotrak 93 SHPK do të gjeni të gjitha llojet e makinerive dhe agregateve bujqësore të prodhimit amerikan, gjerman, francez dhe italian. Pjesë këmbimi dhe vajra lubrifikante originale. Asistencë teknike të specializuar. John Deere, teknologjia që paguan. Filloni vitin e ri bujqësor me teknologji konkuruese. Autotrak 93 SHPK, distributor zyrtar i John Deere për Shqipërinë dhe Kosovën. Mbështetje financiare në çdo fushë investimi, në bujqësi, blegtori, agroindustri, frutikultur, infrastruktur, mekanik. Kërkoni Pro Agro në Pro Credit Bank. Për çdo shumë, komision disbursimi 0%. Ulje të interesit deri në 2%. Pro Agro përshtatet me këste të ndryshueshme sipas nevojës së ciklit bujqësor. Pro Credit Bank, 15 vjet me ju. Pesat në euro, 3 mujore 4.4%. 6 mujore 5.5%, 1 vjeçare 6.5%, 2 vjeçare 6.6%, interesat në lek, 3 mujore 5.3%, 6 mujore 6.4%, 1 vjeçare 8%, 2 vjeçare 8.5%.